Treni godit makinën mbi shina, humb jetën gruaja, shtatzënë. Një aksident i rëndë në Greqi i ka marrë jetën një gruaje shtatzënë. Ajo po udhëtonte me makinë së bashku me një person tjetër kur u përplasën nga treni. Ngjarja ka ndodhur në zonën Djavjati në perëndim të Selanikut. Makina u përplas ndërsa kalonte e kurullon nga treni i linjës Aleksandropolis Selanik, 8 kilometra jashtë Selanikut. Gruaja, e cila ishte rreth 20 javësh e shtatzënë, fillimisht u dërgua në spital në gjendje të rëndë ku dhe ndroi jetë. Ndërsa drejtuesi i mjetit rreth 50 vjeç është në gjendje të qëndrueshme dhe po trajtohet në spital. Mësohet se ai ka lëndime të lehta në krahror.